Gëllë pësë, për mes këtire agimi, vlerëson se sistemi drejtësisë kërkon të nështrohet një reforme të thellë të integritetit dhe profesionalizmit, ashtu që ky sistem të kthej pavarësinë dhe paanshmërinë dhe gjithashtu të ushtrojë me efektivitet dhe guxim funksionin e tij. Në vlerësimin tonë, reforma më qënësore që sistemi drejtësisë duhet të nështrohet, është kontroli i integritetit, profesionalizmit, pastërtisë së figurës së gjyqtarëve, prokurorëve dhe zyrtarëve të tjerë, siç janë zyrtarët e policisë, të prokurimit dhe të doganave, ndër të tjera, si e vetmja formë për të nxjerrur jashtë sistemit personat të cilat kanë të kaluar të dyshimt, janë të lidhur me çështje të korruptuara apo janë të korruptuar direkt dhe nuk janë të mjaftueshëm, profesional dhe të dëshmuar me vendimet e tyre. Prandaj, GLPS konsideron që qeveria e re duhet të ketë prioritet fillestar fillimin në fani e një sistemi të vettingut për sistemin e drejtësisë, i cili proces ne konsiderojmë që duhet të ketë këto elemente procedurale. Së pari, procesi i vettingut duhet të ketë pranueshmëri, përkatësisht konsensus të gjerë politik dhe publik, përfshirë partitë politike, organizatat e shoqërisë civile dhe faktorin ndërkombëtar që ka për fokus fushën e sundimit të ligjit. Së dyti, procesi i vettingut duhet të jetë i dizajnuar nga njerëz kompetent të konsultuar me standardet më të mira ndërkombëtare dhe të rajonit dhe njëkohësisht, si që ka ndodhur dhe në rastin e Shqipërisë, garantoj që persona të cilët përfshihen në procesin e vettingut të janë persona që gëzojnë reputacion profesional dhe arsyetohet përfshirja e tyre në këtë proces. Së treti, procesi i vettingut duhet të jetë transparent dhe të mos adresohet kundër personave specifik, por kundër dukurisë së abuzimit, mungesës së pavarësisë gjyqësore dhe prokuroriale dhe luftës ndaj keqpërdorimit të pushtetit të drejtësisë. Së katërti, GLPS kërkon që procesi i vettingut të përfshijë elementin ndërkombëtar përmes pjesëmarrjes së personave jo diplomatik, por profesional, cilë do të përfshihen në trupat të cilat do të ushtrojnë vettingun, sikur ka ndodhur në rastin e Shqipërisë. Së pesti, procesi i vettingut duhet të realizohet brenda një afati prej 4 vitesh dhe në asnjë mënyrë të mos lejohet te i zgjatje si që po e shohim që po ndodh në pshiun tonë Shqiprin. Dhe së fundmi, procesi i vettingut duhet të ushtrohet njëherë, por jo vetëm, pra duhet të garantohet që ky proces të ketë një sistem të përhershëm të mbikëqyrjes së ruajtjes dhe respektimit të standardeve të tilla në vazhdimësi. Më lejoni gjithashtu të qartësoj dhe të sqaroj që kur po i referohemi rastit të Shqipërisë, duhet ta keni parasysh që po i referohemi në kuptim të organizimit, shembullit pra që lidhet me organizimin, standardet dhe përfshirjen ndërkombëtare, por jo edhe pasoja dhe rrjedhën si që pëndodh aktualisht procesin në Shqipëri. Ky proces do të na lejonte që të pastrojmë nga sistemi persona të cilat kanë kaluar dyshim, janë të korruptuar ose janë të lidhur me çështje korruptive apo nuk kanë dëshmuar performancë të mjaftueshme në sistemin e drejtësisë. Aktualisht nuk kemi një proces të tillë, po ajo çfarë ne konkretisht po kërkojmë dhe pikërisht po kërkojmë është që të niset një e tillë sapo të kemi qeverinë e re. Pra të jetë një prioritet fillestar i qeverisë re. Do të vazhdoj të ekzistojë si mekanizëm edhe pas përfundimit të saj për të gjithë gjyqtarët e prokurorët e rinj dhe për ata që raportohen që kanë probleme me ligjin. Në vlerësimin tonë, vettingu në sistemin e drejtësisë duhet të ketë së paku tre komponente. Komponenti i parë është komponenti i integritetit, përmes të cilit bëhet vlerësimi i të kaluarës së gjyqtarit dhe prokurorit në kuptimin e afërsisë së tij me çështjet që kanë probleme me ligjin, lidhjes së tij saj me persona që ushtrojnë ndikim të kundërligjshëm në sistemin e drejtësisë, korruptimin për administrim të rasteve të caktuara, apo abuzim i paqëllimshëm me pushtetin e drejtësisë. Komponenti i dytë është komponenti profesional, përmes të cilës gjyqtarëve dhe prokurorëve do t'ju vendosen në filter një numër reprezentativ i vendimeve gjyqësore e prokuroriale dhe do të analizohet nëse ato përbëjnë shkelje të etikës, standardeve profesionale,
kanë munges një orish apo shkatësish që lidhen me profesionin, apo edhe demonstrojnë një arsitim dukshëm të papërgjeshëm që nuk e arsiton karakterin e panëshëm dhe të drejt të detyres të tëra. Komponenti i tretë është komponenti integritetit e pasërtisë së pasurisë së tyre, përmes së cilës kontrollohet pasurimi i tyre dhe çarqeve të lidhura me ta, në mënyrë që të garantohet që figura gjyqtarit dhe prokurorit nuk përbëjnë elemente që lidhen me pasurimin e paligjshëm, që është standard esencial i përshtatshmërisë me detyrën që ata e ushtrojnë. Secili institucion, në bazë të informatave që i kemi, i kanë procedurat e vlerësimit, për para se të rekrutojnë, do thot antar të ri në institucionin e tyre, mirë po këto procedura kryesisht nuk janë transparente ose nuk janë publike dhe nuk janë të qarta atësa edhe të mund të vlerësohen. Andaj njëra prej kërkesave tona është që të përcaktohen procedurat që duhen ndjekur, njëtat janë transparente e publike dhe të njëtat në ndimojnë edhe neve të vlerësojmë si si shkon procesi. Pra, ka, mirë po, nuk janë të unifikuara. Për shembull, për të hyrë në Kosovë, sipas studimeve të juve